Në vim të punës për parandalimin, evidentimin dhe goditin e vëbndaris kriminali në fushën e kontrabandës më madra, pas një punë të mirë fjithë të timore, në zbatim të planit të masave kunder informalitetit në trektimin në madrave me aktiz dhe madra të tjera hidrokarbureve, aktivit të palicëm, të depove farmaceutike dhe laboratorve mjekësor, nga specialistë e seksionit për jetimin e krimit ekonomik dhe u proceduan penalisht të dësit kësë 30 vjeqë dhe ame 24 vjeqë të dy banuës në shtojëri shkodër, shë 26 vjeqë banuës në Tiran, i e a 20 vjeqë në lagjë në im Gjilbeku, shkodur, Shkodër, FE 62 vjeç banues në fshatin Spathar Shkodër dhe PV 59 vjeç banues në fshatin Gurizi Shkodër për vlerë penale, tregtimit të transportimit madrave që janë kontraband, fshihet të ardhurave, mos lëshimi ku punë timor, prodhimi kundër lëshimi artikujve dhe madrave industriale dhe ushqimore dhe punësim palishëm, paligjshëm, shërbim të policisë gjatë kontrollit të ushtruar në kioskin në pronësi të shtetit asaj AM kanë kapur në flagrant shtetësin KS duke tregtuar duhan të dhe cigare dyshuara kontraband, gjithashtu gjatë kontrollit të ushtruar në automjetin me drejtues shtetësit SHKPV dhe FE, shërbimet e policisë kanë gjetur duhanit, cigaret të llojeve të ndryshme dhe materiale për paketimin e duhanit pa dokumentacionin për katës. Në cilësinë e provës materialin janë sekuestruar rreth 10 kg duhan i grirë, 10 dra pako me cigaret të llojeve të ndryshme dhe materiale për paketimin e tyre. Njofton policia Shkodrës, materialet i kaluan prokurorisë rrethit gjysor Shkodër për veprimet e mëtejshme procedurale.